dhe mund të rinë në vetvete. Ajo që më shqetëson mua së pari dhe besoj çdo gazetar tjetër apo çdo njeri të opinionit publik që mund të jetë larg fushës së universitetit si fushë specifike, është a do dali dikush të na shpjegoj me të gjitha llojet e shifrave dhe të dhënave jo, ku dali. Janë këta njerëz, ku kanë shkuar? Jo. Përderisa kemi këto shifra, së pari t'i lexojmë dhe t'i kuptojmë. Sa kanë ikur nga vendi, sa kanë shkuar tek privati, sa janë ndikimi rënies popullsisë, sa janë ndikimi zgjedhjes për të shkuar dhe për studiuar jashtë shtetit, që ne ta arrim ta lexojmë këtë shifër në më të mirën e mundshme dhe më pas kemi mundësi ta adresojmë si mund të rregullohet. Si mendon zonja Alba? Më fal, jo, vetëm një kështu, pra, po nuk kuptuam pse kemi mbritur në këtë situatë, është e vështirë për sa që... Që të bëjmë një analizë, unë do doja sot të kishte një studim, po pra tjetër, që balafaqon shifrat. Po ju thash mos ka asnjë studim, nuk do njëri të bëj studim, nuk do njëri më të bëj studim. E ke fjalën për institucionet shtetërore. Po shtetërore, shtetërore, se si bëjmë ne. Po këtu ka dhe institucionet të tjera që mund të bëjnë një studim, mund të kenë një iniciativë për të bërë një studim. E nxorën këta, nxjerrën unë shifra, nxjerr profesoresha shifra, gjë e parë që do të thonë heshtin, sepse e kanë kështu këta. Na fal Olta se të morëm kohën. Shkoj shumë diës. Kemi kohën dispozicion plot për gjithë. Këta kanë gjetur një gjë në gjykimin tim. Pastaj Orta që është ekspert e komunikimit do të thotë mi, ç'a bëj këta ti flet, ata heshin dhe harohet. Edhe smerat me njëri. Dhe kanë dhe një gjë shumë të bukur, në momentin që dështojnë shpikin një reformë të re, si tani. I thon tani do bëjmë kryeministrinë e shkencës. Pasi kanë bërë një ligj. E diskutojnë pak më vonë. Shkencën, jo, ta thash në këtë kuptim. Sa herë që u nevojitet një gjë, ja kërcasin një gjë tjetër. Jo na erdhën turistët, jo hapëm shkollën këtu, u mbyll ajo shkolla atje. Merë me këto që ti të harosh këtë. Po shiko, sa do nuk më duket edhe kaq strategji e mirë, këto janë gjëra që nuk harrohen për sa kohë çdo vit. Çdo njëri prej nesh do i shoh dhe do i rishoh të paktën në një periudhë të caktuar, siç është kjo periudha e mbyllës regjistrimave. Ajo që detyrimisht do ndikoj te ne. Unë dua të prek pak vetëm pjesën, siç përmendën dhe Emiliani, për pjesën faktori kryesor që ne kërkojmë një arsim cilësor. Fakt kulturalisht ne shqiptarët kemi kërkuar një arsim cilësor. Përket për të treguar që ne po bëjmë një arsim cilësor, me thënë të drejtën kanë qënë, ndoshta jo dhe një stadit lartë, por dhe nga institucionet private dhe nga institucionet shtetërore. Problemi është që duket sikur komunitetit ku ne jetojmë i komunikohet fakti që është më mirë të bësh një shkollë jashtë, të shkollohesh jashtë për efekt të kurrikulave të mira apo diplomës që në fund fare do ndihmoj ty që të vish të zësh një vend pune. Po ta shohim, ka dhe një aspekt tjetër, gjithë faktorëve që ju përmendët, është dhe një aspekt tjetër që në fakt është një pyetje, është më thjesht të punsohet më thjesht një person që ka mbaruar jashtë apo një person që ka mbaruar këtu në Shqipëri. Në sektorin privat, se në shtet punsohet në administratë të punsoj pa shkollë. Në rregull, kjo është çështje tjetër, por prioritet, paktën nga ajo çka komunikohet, frika e studentëve tani kur komunikon me të është që duhet të më duhet nevojë për një diplomë të huaj. Ndoshta familja ime nuk i ka mundësit për të bërë një bachelor, por mua patjetër, mbas ti bachelor që do bëj në Shqipëri, do më duhet të bëj një master sepse kur të vi do ta kem më të thjeshtë për të zënë një vend pune. Edhe ky kemi një CV më të avantazhuese. Edhe ky është një problem që pastaj detyrohen familjet e tëra se jo të gjithë kanë mundësi të komunikojnë. Sipas teje, pse jemi ne këtu? Çfarë ka ndikuar? Cili faktor ka ndikuar më shumë se tjetri? Se faktorët janë vëmendja, jo rëndësia që i është dhënë arsimit, kam përshtypjen. Pa vëmendja dhe pa rëndësia që i është dhënë arsimit. Unë do të klasifikoja Jonit dy kolonat. Kemi institucionet e ligjbërëse dhe ligjzbatuese, por kemi edhe institucionet e arsimit lartë pra vetë universitetet. E tha shumë bukur në një moment. Vetë universitetet, çfarë po bëjnë për të dalë nga kjo ku janë zhytur? Çfarë po bëjnë? Unë sinqerisht e kam thënë dhe herë të tjera, më vjen keq që nuk shoh prononcime të rektorëve të universiteteve, se po e kërkojmë te ministri i arsimit, fundja fundit ligji i mirë apo i keq, i ka dhënë një lloj autonomie universiteteve. Sa janë në gjendje këto universitete të menaxhojnë autonominë e tyre? Po si ka mundësi që vetë universitetet nuk dalin të prononcojmë, dakor, ti shifrat i ke, pra ti si universitet. Po mbase jo tek e tek, po me që ky është një fenomen i përsëritur, një konferencë rektorësh, a mund të kishin bërë minimalisht një studim
Pikërisht, pra, pse ku janë këto shifra duke i ballafaquar dhe për ta kuptuar problemin? Patjetër, po. Ajo është shifra po minimalisht për të kuptuar interesuar, ku janë, jemi ne në radhë parte interesuar që të zgjidhet ky ngërsh, që minimalisht ne nuk e frenojmë dot ndoshta largimin e familjeve, por nëse familjet shqiptare sot sakrifikojnë që fëmijët e tyre të shkollohen jashtë, është sepse ka humbur besimi tek një arsim cilësor në Shqipëri. Dhe unë do isha shumë kurreshtare të dija, a kemi ndonjë një dhëm për universitetet private? Sepse, është shumë e rëndësishme për të kuptuar, nëse ky boshllok që është krijuar tek universitetet publike, a është zbrazur ose është futur në një kosh tjetër, apo dhe aty kemi të njëjtën situatë? Edhe këtë shifër duhet na jepnin të ballafaquar institucione që kanë për detyrë të studiojnë këto fenomene, aq më tepër që lidhen me angazhimin edhe misionin e tyre të drejtë për drejtë. Edhe shifrat e private. Duhet të shtavitëm diçka për të, një drama është shumë e madhe, është shumë e madhe se kjo. Nëse ne shohim që këto gjysmën që e kemi plot, si e kemi plot? Po pra, ne kemi kuota, ne kemi kuota. Do të shohim degët. Do të shohim degët aty brenda. Po po, do të shohim degët me radhë. Miguel, do të shohim pak rrugën. I kemi me artifica dhe me deg 2 vjeçare, shkoj Gjirokastrën, Gjirokastra ka 200 regjistrime, okay. Ndërkohë 100 i ka 2 vjeçare, që është gjimnazi avancuar. Ta çoj pak vëmendje, ndërkohë që ne marrim kohë pak të vonë për të ne vetëm kuotat e infermierisë për të kuptuar që gjithë Shqipëria po bëhet infermier. Pse? Po, dhe na jep arkeologjinë. Gjithë universitetet kanë hapur degën e infermierisë. Regjia, i kam gati përfaqësuesit e universiteteve të Korçës, të Vlorës, edhe të Gjirokastrës, edhe ti marri me radhë, edhe duke i ballafaquar më pas me shifrat. Më mbroma përshëndetje, zoti ekonomi, zonja Asalia, edhe zonja Metaj. Mirë se erdhët.